jemi këtu për, si thash, për fazën e parë një, që është ato të hartimit të projekteve. Duam të kemi një database sa më të gjerë dhe të specializuar për hartimin e të gjithë problematikave, të gjithë projekteve, dhe kemi një list para prake të edhe të banorve të cilët janë të gatshëm që të kontribuojnë në këtë nisëm. Jo për hartimin e projekteve, sepse për atë kemi bashkuar forcat me ekspertët tanë të Institutit Monumenteve, me bashkin e Gjirokastrës, me organizatën CVB, dhe presim që të kemi dhe bashkimin e disa aktorëve të tjerë, si që janë universitetet, pasi edhe duam çdo nisëm tonë të ashtrim edhe për tej ministrisë duke e lidur me paktin për universitetin. Ky është një moment që ndoshta edhe për shkak të periudhës së shirave që fillojnë, ndoshta do kemi ndërhyrje më të vogla në pjesën e parë të hartimit projekte, por shumë e rëndësishme që ne në këtë periudhë të kemi këto projekte të specifikuara, pasi edhe me programet e reja buxhetore që po çojmë përpara dhe presim konfirmimin në fakt të ditë edhe nga qeveria shqiptare, ne do të kemi mundësi në janar që të fillojmë këto punime në mënyrë më masive. Pa tjetër, kjo e lidhur, si shtash bursisht edhe me pjesën e korave, sepse asë një gjë nuk duhet të përshpituar, kanë regullat e tyre teknike. Por është një moment i mirë, sepse, edhe këtë nuk e them vetëm unë, por e them të gjithë edhe partnerët ndërkombëtar, Gjirokastra po fillon të ketë një tjetër sinergji bashkëpunimi midis shtetit dhe privatit. Dhe mjafton të shohësh edhe në qafën e pazarit të tërë ato ndërhyrje që po bëhen së fundmi ose hapja e bizneseve të reja nuk janë tashmë thjesht mbështetje e qeverisë, por janë fakti i besimit të krijuar edhe nga vetë privatet, nga personat që po kthehen, ju jetoni vetë për ditë dhe ne duke parë këtë moment të ardhmë po shkojmë përpara me një nismë tjetër, që është kjo e rregullimit çative. Pse jo? Ashtu si shtatë drejtoresha, ta nisim si një, do të thënë, të ketë një emër edhe kjo nisëm, edhe Gjirokastra të jetë qyteti i parë në Shqipëri që e bën të mundur. Në fakt Gjirokastra të thonë që kalaja ka dy faqe. Nuk është vetëm pjesa balluar nga pazari karakteristik, po edhe nëse gati që janë pas të shparë, është parashikuar në shparë mund të presim për të pjesë tjetër të qytetit. Në vitin e vështirë të pandemisë, atë që mundëm të realizonim që ishte ndriçimi i perimetrit kalas, në fakt nuk e pa kalancën dy faqe, por e pa si një kuror të plot. Ka disa problematika që lidhen me pastrimin e gjelbërimit, është një ndërhyrje paksa masive që nuk e kryejmë dot vetëm ne si drejtori ose si Instituti Monumenteve, por kjo është për një fazë tjetër, do ta kryejmë edhe këtë së bashku për t'i dhënë në ato pak momente që ka disa mungesa që vjetre. Ne po hartojmë disa projekte bashkërisht si me partnerët tanë lokale dhe me ata ndërkombëtar. Dhe nuk e kemi parë absolutisht Gjirokastrën edhe Kalan thjesht me një faqe, po punojmë në të gjitha zonat dhe duam vetëm të ndajmë, po themi ta mirë koordinojmë programet e ndryshme, programin e qeverisë, partnerin ton turk, që si që keni parë edhe në vizitën që bëri ministri këtu, pas asaj vizite në shkruam një marveshje në Turqi, dhe do të fillojmë po njësoj me ta të kemi një zonë tjetër si që kemi pasur qafën e pazarit. Kështu që nuk jemi duke u fokusuar thjesht në një anë të medaljes, për ne kurora dhe gjithë Gjirokastra është një gjë gjërë, por është, si që ta dhe kryetari bashkisë, është një muze në qellë të hapur dhe do vëmendjen, po dhe kohën e duhur për të realizuar.